një moment ku Damian Gjegnuri dhe Ojerd Bylybashi pavarësisht se nuk gjejnë dakordsi për të shkruar kushtetutën dakordsin për orën e përbashkët të pushimit dhe cilësin, apo për zgjedhjen e ushqimit të paktën e kam pasur. Dhe sigurisht pas përfundimit të këtij ushqimi të shpejtë do të vazhdojnë sërish bisedimet, por nuk ka një konsensus as në këtë momente. Kujtojmë që nesër në orën 10 fillon seanca parlamentare e posaçme për ndryshimin e kushtetutës, seancë në të cilën Partia Socialiste është e gatshme të shkojë, ka apo nuk ka konsensus sonte në këtë tryezë. Megjithatë, secila prej palëve po stërvit durimin krahasim me palën tjetër dhe askush nuk pranon të largohet i pari nga kjo mbledhje. Pra të dyja palët po rrinë dhe po diskutojnë në njëta gjëra, por sërrin në njëta qëndrime, por nuk largohen nga mbledhja pasi askush prej palës do të dorëzohet dhe duan të dy të thonë publikisht se kërkuan me do e mos konsensusin. Sot, Partia Demokratike ka kërkuar ajo në fakt të mbledhje. Partia Demokratike ka ardhur me një propozim ku kërkon që të rishkruhet kushtetuta ndryshe nga çka propozuar të rishkruhet Partia Socialiste, ajo ku kërkon që të shkruhet në kushtetutë vetëm hapja e listave dhe të mos preken koalicionet dhe kërkon që parlamenti në mënyrë të njëanshme të heqë dorë nga votimi i nesërm i kushtetutës dhe të ruhet kjo formulë dhe të bëhet një ndryshim kushtetutë në mënyrë konsensuale, në mënyrë që për kodin zgjedhor më tutje në një raund të dytë negociatash, si që ai i 5 qershorit të përcaktojnë rregullat se si dhe sa do të hapen listat dhe do të ketë apo jo koalicione parazgjedhore. Nëse do të ketë koalicione parazgjedhore, si do të jenë ato siç janë tani, apo të ndryshme siç kërkon kryeministri Rama, ku secila parti tashmë pavarësisht është brenda një koalicioni, secila parti ka listën e vet kandidatë për deputet, ndërkohë që kryeministri Rama sugjeron një skem të re ku të gjitha partitë së bashku të mbledhen në një listë përbashkët me kandidatë për deputet. Nuk ka konsensus, ka një rekomandim nga ambasada amerikane se parlamenti është legjitim që nëse të bëjë votime ndryshime kushtetuese, ndërkohë që ajo angazhohet të jetë pran palëve dhe në mbikëqyrje palëve për të udhëhequr një raund të dytë bisedimesh për kodin zgjedhor, aty ku në fakt do të shkruhen me detaje mënyra se si do të hapet listat dhe po ashtu se si do të organizojnë koalicionet para zgjedhore. Gjithsesi, në këtë mbledhje të gjatë dhe maraton, duke qenë se dita e nesër me po ashtu ditë finale, nuk përjashtohet asnjë mundësi, por deri në këtë moment Partia Socialiste nuk propozon, nuk pranon propozimin e Partisë Demokratike dhe anësjellta Partia Demokratike i quan të njëanshme dhe shkatërruet të reformave koncesuarat 5 qërëshorit nëse këto ndryshime kushtetutës shkojnë nesër të votohen si që janë dakordsuar. Ndërko që në parlament kërkohen 94 vota dhe për shkak të një marrëveshje politike mes opozitës në parlament dhe majorancës për Partisë Socialiste, nuk ka risk të mos jenë këto vota, pavarësisht është një shumicë e cilësuar shumë e madhe që në kushte normale parlamentare, pra nëse LSI dhe PD do të ishin në parlament, që ishin në fillim, atëherë do të ishte shumë e vështirë që të garantoheshin këto vota dhe do duhet që konsensusi të ishte me patjetër. Por në kushtet kur Partia Demokratike dhe LSI-a kanë dalë jashtë, edhe negociata politike tashmë është jashtë ambienteve institucionale, siç është pallati i Kongresit që prej 14 janarit që është kthyer në një selinë negociatash, shtuar këtu dhe rezidencën e ambasadores amerikane që mundsoi marrëveshjen e 5 qershorit. Po. Mesiona, këto ditë fundit, kur jemi edhe në limitet, si kurse dhe ti e theksove që nesër do të bëhet i mundur edhe ndryshimi pra i këtyre akteve kushtetuese, do të doja dija si ka qenë roli i faktorit ndërkombëtar në këto ditë fundit, ka qenë disi i zbehur dhe sidomos ai i ambasadës amerikane. Nuk ka qenë i njëjtë angazhimi i ndërkombëtarëve në negociatat që u bën për kodin zgjedhor, pra atë që ne u dakordsuam që komisionet elektorale, pra numëruesit dhe komisionerët e votimit të jenë politik dhe përdorimi i teknologjisë për identifikimin e zgjedhësve, njëkohësisht shkrirja këqizës aktuale. Pra këto element që ne i negociuam nga 14 janari në 5 qershor, pra faza e parë e marrëveshjes, dhe marrëveshja e vetme ndërpartiake deri më tanishme, faktori ndërkombëtar ka qenë në mënyrë shumë aktive i angazhuar. Ambasadori amerikane, ambasadori Bashkimit Evropian, ambasadori gjerman dhe gjithmonë edhe ambasadori britanik kanë qenë drejt për drejt angazhuar, madje në një fazë të kohës në momentat më kritike të negociatave, ata e udhëhoqën vetë këtë negociat në rezidencën e ambasadores amerikane. Por për ndryshe nga kodi zgjedhor, tani që u hodhën në treg nga
kryeministri dhe opozita në parlament ndryshimet kushtetuese, faktori ndërkombëtar nuk ka qenë aq aktiv, të paktën publikisht sa ka qenë për ndryshimet në kodin zgjedhor. Dhe për kushtetutën ka pasur disa takime, ata kanë zonja Kim dhe zoti Soreka kanë pasur takime me kryeministin Rama, presidentin e Republikës, edhe me opozitën e bashkuar. Por roli I tyre nuk ka qenë, po themi, aq udhëheqës sa ka qenë për ndryshimet në kodin zgjedhor. Gjithsesi ndërkombëtarët thonë se po I ndjekin me vëmendje të gjitha zhvillimet dhe se kur të duhet të ndryshohet sërish kodi zgjedhor pas ndryshimeve kushtetuese të jenë sërish në mbikëqyrjet punëve për të garantuar gjithë përfshirje, transparencë dhe bashkëpunim të gjithë aktorëve të rëndësishëm politik në vend. Pasi Partia Demokratike dhe LSI-ja nuk kanë në parlament karton, por përfaqësojnë një realitet votuesish të rëndësishëm në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit Esiona, le të shpresojmë për arritjen e një marrëveshje mes palëve. Ishim pra të nderuar të rishikues me kolegen ton